Pas humbjes befasues e vikendin e kaluar nga Lipjani, bashkimi ishte në prag të disfatës e dytë resht, por me treshën e Musa Malës në qaset e fullit të ndeshjes, Prizrenasit jo vetëm se për erë të parë dolën e përsi, por edhe fituan duelin me Trepqen me rezultat maksimalisht të ngusht, 69-70 në një ambient fantastik në Minatori. Ishte kjo fitoria e tretë këtë kampionat e bashkimit ndaj Trepqes dhe e gjashta në dy sezonet e fundit nga 8 ndeshjet të zhvilluara ndërmjet tyre. Për fitoren e 12 sezonale të bashkimit, vetëm 2 basketbolist realizuan pikë dyshifrore dhe njëri prej tyre kompletoi double-double. Ishte Kori Ros, lojtari më efikas tek skuadra Prizrenase, duke përmbyllur ndeshjen me double-double prej 26 pikëve e 10 kërcimeve, ndërsa Stevie Clark shtoi 10 pikë të tjera. Edhe Derek Bridgman ishte shumë afër dyshifrorit të dy fish dhe ndeshjen e përfundoi me 9 pikë e 10 kërcime. Afër double-doublet ishte edhe Musa Mala, i cili në rikthimin e tij në Minatori ndaj ish skuadrës së tij shënoi 9 pikë, por treshja e tij e fundit e bën ato hero të duelit pas një diskutimi. Nga ana tjetër tek Trepqa, po ashtu dy basketbolistë ndeshjen e përfunduan me pikë dyshifrore dhe njëri luajti me double-double. Edhe njëherë me radhë më së shumë tipik shënoi DJ Haynes, playmakeri atomik shënoi 24 pikë, ndërsa shtoi edhe 7 kërcime. Lojtari më i vlefshëm tek Mitrovica, si ishte ish antari Golden Eagle Yllit, Allante Fener, i cili në ndeshjen e parë në fanelën e Trepqes luajti me double-double prej 14 pikëve e 13 kërcimeve, ndërsa shpërndau edhe 5 topa për bashkëlojtarët. Kontribut modest kësaj radhe dha treshja Besnik Azemi, Shpat Cyla e Burim Zekiqi, të cilët ndeshjen e përfundua me pikë identike nga 8 secili. Trepqja e nisi vrullshëm ndeshjen duke krijuar epërsi fillestare prej 5-0 fal treshës së Irvinit dhe këtij shënimi me gabim personal të kapitenit Valtrin Haxhiu. Bashkimi pikët e para në ndeshje shënoi përmes Stevie Clarkut, përderisa kishin kaluar 1 minutë 47 sekonda lojë. Në vazhdim Trepqja vazhdoi me lojë produktive duke filluar ngritjen graduale të rezultatit dhe kur kishin kaluar 7 minutë 44 sekonda lojë në pjesën e parë, avantazhi i Mitrovicasve shkoi në plus 8, 18-10. Mirë po deri në fund të 10 minutave, të para mysafirët me dyshin e Bridgmanit dhe treshin e Karanezit dërmorën seri prej 0-5 për të angushtuar epërsinë e vendasve në vetëm 3 pikë dhe për të avullosur njëkohësisht rezultatin e kësaj pjesë loje 18-15. Trepqa zhvilloi lojë më të mirë së bashkimi edhe në çerekun e dytë të ndeshjes, duke e fituar këtë pjesë lojë me rezultat 19-10. Në 8 minutat e 16 sekundat e 10 minutësit e 2, Trepqa ndërmori sëri prej 19-5 për ta krijuar avantazhin maksimal në këtë ndeshje prej plus 17 pikëve. Kjo seri e Mitrovicasve u fillua nga kjo dyshe e Fener dhe u përfundua po ashtu me dyshen nga Besnik Azemi. Mirë po mysafirët, sikur se në finisht të 10 minutësit e parë, dërmarin seri tjetër prej 0-5, ndërsa rezultatin final të 20 minutat të parat të duelit 37-25, e vullosi Ujkan Karanesi me këto dy gjurit të lirat e sakta. Ndryshen nga dy qerekat të parë të ndeshjes, bashkimi në të tretin ishte skuadrë shumë e mirë, duke fituar me 8 pikë përsi. Në fillim të këtij qereku, loja ishte niveluar me Trepqen që kërkonte ta mbante e përsinë e krijuar dhe bashkimi që kërkonte ta shkrinte atë. Kur kishin kaluar 5 minuta 55 sekonda në 10 minutën e tretë të duelit, Kori Ros me këtë gjuajtje të lirë dhe pastaj me këtë treshe filloi serinë prej 13-3 dhe ishte pikërisht fundori amerikan ai që ngushtoi rezultatin e vetëm 4 pikë, 47-43. Në 3 minutat e fundit të kësaj pjesë loje, të dyja skuadrat shënuan nga 7 pikë dhe ishte Musa Mala me këtë treshe, ai që vullosi rezultatin final të 30 minutave lojë, 54-50. Edhe në çerekun e fundit të ndeshjes, bashkimi ishte skuadër shumë më e mirë duke përmbyllur këtë 10 minutësh me rezultat 15-20. Në 5 minutat e para të 10 minutësh të fundit, Haynes me 2 treshe eksprese filloi serinë tjetër të Trepqes kësaj radhe prej 11-4 dhe kur në semafor kishin mbetur 5 minuta 34 sekonda deri në fund, Fener me këtë treshe krijoi epërsinë prej 11 pikëve
6 djetë e 5, 5 djetë e 4, dhe në këtë moment u mendua që Mitrovicasit do të arrin fitoren e parë si vjetë, ndaj bashkimit dhe të pastën këtë edicion e Super League, por ndodhi e kundërta. Kur kishin mbetur 3 minuta e 47 sekonda deri në fund, mysafirët ndërmarrin serinë e stuhishme prej 16-4, dhe këtë seri e filloi Bridgman me këtë 2 pikësh për ta përfunduar Mala me këtë treshe, dhe ishte pikërisht ish antari skuadrës së Trepçes ai që krijoi përsinë e parë të bashkimit në ndeshje dhe njëkohësisht i dhuroi skuadrës fitoren e 12 sezonale. Pas e përsisë së bashkimit kishin mbetur edhe 25 sekonda lojë dhe Trepça pati 2 mundësi që me një shënim eventual ta fiton të ndeshjen, mirë po gjuajtjet e Fenerit dhe Hensit nuk ishin të sakta dhe kështu bashkimi triumfoi për herë të dytë si vjet në Minatori. Pas 20 gjirove, bashkimi ka bilans prej 12 fitoreve e 6 humbjeve, ndërsa Trepça me këtë humbje i a vështërëson vetës punët në luft për bjetes, pasi ka bilanc prej vetëm 4 fitoreve e 12 dismatave. Në Gjiro 21, bashkimi pushon, ndërsa Trepça të shtunën ullëton në Tirandë për të përballur në 13 qershori me Golden Eagle Ylin.